Ti rog tarno na ti cum prua, col te tu io mai venero. Ciao, regio, ciao, ja, la... Historia e dhëndrit që vdeqë në ditën e dasmës. Kënga e regjës, vaj dhe forca e një nane. Vargjet e kësaj këngë këndohen në tingujt të qiftelisë nga Qamili i Vogël, por jo vetëm nga ky, por edhe nga shumë rapsod e këngëtarë të tjerë. Ngjarja e kësaj këngë thuhet se ka ndodhur në fshatin Stubull afër Medvegjës, rrethi i Jablanicës në vitin 1879. Në këtë këngë tregohet vdekja e një djali i quajtur Regj, i cili vdes në ditën e dasmës së tij. Një ditë e lumtur që rikthehet në një ditë tragjike. Përderisa kishin shkuar krushit të marrin nusën e Regjës dhe të sillnin në shtëpi në bazë të traditave të shqiptarëve, Regja kishte vendosur që gjatë asaj kohe të ushqente kalin e tij. Për një moment kali godet Regjën dhe Regja ndron jetë nga ajo goditje e kalit. Krushit ishin duke sjellën nusën për në shtëpi, dhe nëna vajton të birin dhe kërkon që të zgjohet sepse ishte djali i vetëm i saj dhe që priste ardhjen e nusës e jo edhe vdekjen e të birit. O po vinë krushit rreth dhe malit, Regja i nanës ngrash të kalit. Qo Regjo, qo djalo, qo maj miri i nanës so, se s'ka nana tjetëro. Fatë këtësishtë nëna pretë që Regja të zgjohet. Në një moment kërkon nga tëftuarit që të hanë ushqim dhe të pinë dhe që në ditën e nesërme të bëhet edhe varrimi i djalit të saj Regjës. O mor krush ju hanë e pini, nesër Regjën në dhejtë mashtini, qo Regjo, qo djalo, qo so koni nanë so, sot ma dogje zemrën o. Si pas guedhënave, Regjës i kishte vdekur babaj që në moshë të vogël. Si pas traditave të shqiptarve, gruas që i vdes burri për të ruajtur fëmijët e saj, duhet të martohej me vëllain e burrit. Në këtë rast, pas vdekjes së babaj të Regjës, nëna e tij duhej të martohet me gjagjajnë e Regjës. Regja, mbasi ishte rritur, i takonte edhe një pjesë e pasurisë, dhe për shkak se tashmë pasuria duhet të ndahej, gjagjaj i ti i kishte thënë në ditën e dasmës Regjës që të shkonte dhe t'i ushqente kuajt. Në momentin që kishte shkuar Regja, gjagjaj e kishte vrar dhe pastaj kishte vrapuar nga tëftuarit dhe kishte treguar që kinse kuajt e kishin bytur Regjën. Nëna e Regjës thuhet se kishte ditur të vërtetën se si kishte vdekur Regja, por që nuk kishte pasur guxim të tregonte asnjëherë. Pas vdekjes së gjagjajt, nëna e Regjës kishte treguar të vërtetën e vdekjes së Regjës që atë kishte vrarë gjagjaj i tij. Historia e kësaj këngë filloi me një ditë të lumtur e të hareshme, por që në fund çdo gjë kthehet në hidhrim. Gëzimi, lumturia e nënës për martesën e të birit quhet në atë ditë. Në këtë histori, përveç dhimbjes që kishte nëna për vdekjen e të birit, për brenda vetës gjen edhe fortësin, ku pavarësisht ngjarjes që kishte ndodhur kërkon që asnjë nga tëftuarit të mos mbeteshin të uritur dhe që nesër të bëhet edhe ceremonia e varrimit të Regjës. Këngë me një histori mjaft prekëse. Lexoi Hüsnü Baliu. Na jonëm ledhen, krete koj shia, krete koj shia, ka nërë vete, sa që me mund të mapë në gajrete. Qau, Regjo, qau, gja, laho, hej, qau, delia, i nënë, soho, se s'kom nëna, qitë rënë.